e ne kalojmë tek rubrika jone për hershme intervista 60 sekondëshe, e cila për këtë javë mbetet këngëtare simpatike Dafina Recepit. Çka tyshet e e ndjekim bashkë. Hej, përshëndetje, unë jam Dafina Recepi, edhe kjo është intervista 60 sekunda për privé. Cila sharje t'ka dhimë më shumë ti? Dafina, e ki flok të këqia. Qka t'ka mësu jeta? Shumë sana. A ke rajt një intervista? Na shë njëherë, dyherë, krejt intervista. Këngëtarja se këngëtarja e fundit që t'ka lënë pa mend. Adele. Për qka ke nevoj stash? Për relaxim. Qka të bëm për shtypje kur delin në televizor? Tham gjithmon, I'm proud of me. Në emër dashurisa, jenë gjendje me lonë profesionin tëndë. Jo. Cili është komplimenti më i mirë që mujnë me ta bo? Wow, Dafina, je shumë qike mirë, ki shumë respekt dhe je këmëtore mirë. A besën se njeri u vjen prej majmunit? Jo. Kujna nuk i afrosh as të këmba? Njerëzve që s'kan respekt dhe janë shumë... A ke mendu ndë njerë për operacion plastik? Jo, natural është gjithë mas mirë tje. A rrimë veç në pijama kur je në shpe? Shumë shpesh. A je gjeloze? Absolutisht, jo. A tutër se krejt jetën ki me këndu në për koncerte? E jo nuk tutë nëse kam knaqësi. Qka ki në gjepa tuaj? Jo nëzë. A tutër shkur flenë në terë? Jo, kam qef me flejt në terë. Apo tutër shprej meje? Ka pa... Prifej!